Të nderuar shikues, ky është Ditari orës 9 dhe në minutat në vijim do të ndiqni. E diela e 3 marsit do të jetë historike për shqiptarët në komunën e Tuzit në Mal të Zi. Pas 62 vitesh, ata do të qeverisin të pavarur nga Podgorica zyrtare. Koalicioni i Forumit Shqiptar fitoi bindshëm zgjedhjet me rreth 50% të votave. Policia refuzon kërkesën e PD-s për protestën e 5 marsit me justifikimin se rrezikon jetën e deputetëve në hyrje të parlamentit dhe cënon sigurinë kombëtare. PD akti paligjshëm, protesta nuk anulohet. Të nderuar shikues, mirëmëngjes, mirë se vini në Ditarin e orës 9 si çdo ditë tjetër nga e hëna në të premte. Jemi edhe sot drejt për drejt në ekranin e A2 CNN. Në minutat në vijim do të keni mundësi të informoheni edhe për të tjera pika si këto. Rikthehet dhuna në futboll me agresionin që këtë herë ka ndodhur në fushën e lojës. Arbitri kryesor Eldorian Hamiti është goditur menjëherë pas mbylljes së ndeshjes, ku Kamza barazoi 1-1 në shtëpi ndaj Laçit. Mediat britanike raportojnë se Facebook ka tentuar të ushtrojë presion ndaj politikanëve të ndryshëm në disa pjesë të botës, në mënyrë që këta të fundit të lobonin në favor të kompanisë dhe kundër ligjeve për mbrojtjen e të dhënave. Të nderuar shikues, me të rejat nga rajoni do ta nisim Ditarin e këtij mëngjesi. Tuzi shpërtheu në fest mbrëmjen e së dielës pasi zgjedhjet vendore rezultuan me fitoren e koalicionit shqiptar Malësia na bashkon. Koalicioni i 3 partive politike shqiptare fitoi 16 vende në kuvendin lokal të Tuzit, i cili numëron plot 32 vende, i ndjekur nga Partia Demokratike Socialiste e presidentit malazez Milo Đukanović me 10 vende, Partia Bosnjake me 4 vende dhe nga Partia Socialdemokrate me 1 vend. Nik Gjeloshaj ishte kandidati i përbashkët i koalicionit të 3 partive: Alternativa Shqiptare, Lidhja Demokratike Shqiptare dhe Unioni Demokratik Shqiptar. Sipas rezultateve paraprake, Nik Gjeloshaj ka siguruar 3682 vota, ose rreth 50% të tyre. Vëzhguesit i vlerësuan zgjedhjet e së dielës në Tuzë të Malësisë të qeta pa incidente dhe demokratike. Votimi u cilësua si historik për faktin se për herë të parë që prej vitit 1957 u rivotua për komunë të pavarur të Malësisë. Krijimi i kësaj komune vjeshtën e kaluar kurorëzoi një përpjekje të gjatë, veçanërisht të banorëve shqiptar të saj, politikës, por edhe diasporës. Incidentet ku përfshin deputetë dhe ministra në protestën e fundit para parlamentit janë bërë shkak që policia të refuzoi lejen e kërkuar nga Partia Demokratike për tubim ditën e martë. Por në përgjigjen e opozitës akuzohet ministri i Brendshëm Sandër Leshaj se po përdor politikisht policinë, pasi deputetët socialistë provokuan turmën e protestuesve dhe mbi ta nuk u ushtrua dhunë. Policia i dha përgjigje negative kërkesës së opozitës për të zhvilluar protestë para parlamentit në datën 5 mars. Në letrën që policia dërgoi në Partinë Demokratike shkruhet se tubimi para parlamentit është i paligjshëm. Shkak për këtë janë incidentet që ndodhen në protestën e fundit më 21 shkurt, kur ministra dhe deputet u gjendën mes turmës dhe, sipas policisë, u goditën dhe u penguan të hyjnë në parlament. Për këtë, policia i kërkon opozitës të caktojë një vendodhje tjetër për protestën e saj larg parlamentit. Zhvillimi i tubimit të kërkuar nga Partia Demokratike në rrugën George W. Bush, shëditoria Murat Toptani, lulishtja përpara sallës së seancave plenare dhe sheshi Fanstilian Noli cënon sigurinë e institucionit të rëndësisë së veçantë, pengon hyrjet dhe daljet e antarëve të qeverisë, deputetëve, administratës si dhe rrezikon jetën e tyre dhe pengon zhvillimin e seancës. Por në përgjigje ndaj arsyetimit të policisë, Partia Demokratike i ka dërguar një letër ministrit Leshaj, ku thot se nuk ka pasur dhunë në protestën e opozitës,
dhe se deputetët dhe ministrat kanë hyrë mes turmës me arrogancë, duke provokuar protestuesit. Është detyrë e policisë së shtetit që të garantojë mbarvajtjen e tubimit duke ndaluar hyrjen në zonën e tubimit të personave të padëshiruar nga qytetarët dhe të politikanëve të lidhur me krimin e organizuar. Sipas opozitës, mohimi i lejes nga policia është i paligjshëm pasi nuk mund të ndalojë një të drejtë kushtetuese si ajo e tubimit, ndërsa ende nuk kanë dhënë shpjegime për dezinformimin e qytetarëve se element kriminal do të përdoreshin në protesta. Ashtë pojmë nga si ma shpojmë. A keni fëmijë, Kuvendi ka njoftuar zhvillimin e seancës parlamentare për të martën në datë 5 mars, por ndryshe nga herët e tjera pa një orë zyrtare. Në faqen zyrtare të Kuvendit është publikuar rendi i ditës dhe projekt ligjit për të miratuar, por ora e saktë se kur një seanca mungon. Në datën 26 shkurt, seanca parlamentare u njoftua në orët e para të mëngjesit dhe u zhvillua pasdite në orën 17. Megjithatë, kjo nuk e pengoi opozitën të organizonte mbështetësit e saj për të rrethuar institucionin ku mbanin fjalimet deputetët socialistë. Ndërsa Lulzim Basha ka refuzuar kategorikisht të komunikojë me kryeministrin Rama pas ftesës së këtij të fundit për dialog, por mbetet për të parë sa do t'i rezistojë Basha tentativës së Ramës për ta joshur për një marrëveshje të dytë si ajo e vitit 2017. 2 vjet pas shtrëngimit të duarve që i dha formë marrëveshjes për një qeveri të përbashkët PDPS, Edi Rama është duke joshur sërish Lulzim Bashën. Atyre shqiptarëve që sot ishin të ftuar, nuk janë këtu, unë ju them vetëm një gjë, kur do flasë. Ftesa është direkte dhe Rama ka dëshmuar se është i gatshëm të lëshoj pushtet, njësoj si që bëri për të nxjerrë Bashën nga çadra në 2017. Ju e dini fare mirë që 17 maj është një marrëveshje e detyruar nga ata që mendonin se Edi Ramës i duhet dhënë një shans i dytë. Ata që erdhën thonin bëni një marrëveshje, futunin zgjedhje, kur ne i thonim që nuk ka zgjedhje me këtë dhe u vërtetua që s'kishte zgjedhje me këtë sepse i bleu zgjedhjet dhe ja ku është Shqipëria. Megjithatë, kërkesat e opozitës janë të ngjashme me ato që artikuloheshin në çadrën e fundshkurtit të 2017-s, largimi i Edi Ramës dhe krijimi i një qeverie tranzitore për të përgatitur zgjedhjet. Nuk e njohim më, jo vetëm kuvendin e krimit dhe qeverinë e krimit, por as policinë e krimit. Se mosbindja civile do të shtrihet nga jugu në veri. Por sa janë shanset që Basha dhe Rama të negociojnë një marrëveshje të dytë për të kapërcyer këtë moment ngërçi. Tani ka një përpjekje nga të dy palët që të nisin diskutimet. Por përgjigjja e fundit e Lulzim Bashës hidh dhe poshtë këtë variant. Nuk ka asnjë komunikim midis meje dhe Edi Ramës. Komunikimi i vetëm është ai qytetarëve shqiptar, vendimi vetëm është ai që kanë diktuar qytetarët shqiptar. Refuzimi ndërkombëtarëve për të ndërhyrë si negociator shton presionin mbi Lulzim Bashën, që i duhet vendos të përgjigjet apo jo ofertës së Edi Ramës për të nisur dialogun mbi krizën politike. Me këtë dialogosh, me Rahen, me Çyrben, me kë, apo me Van Gjushdakon. Ftesa që kryeministri Edi Rama i bëri Lulzim Bashës për dialog ishte një kthesë fort në retorikën e mazhorancës përkundrejt aksionit opozitar. Më herët Rama kishte sulmuar opozitën se kishte frikë nga drejtësia apo se po përdorej nga lobet e drogës dhe të bigjosit. Shpjegimi i parë që Edi Rama dha për aktin ekstrem të opozitës që dorëzoi mandatet e deputetëve ishte frika nga drejtësia e re. Në prag të krijimit të strukturës së posaçme antikorrupsion, Rama solli si argument mëkatet e demokratëve në qeverisjen para 2013-s. Është aty ku fle lepur i madh i frikës atyre që sot kanë ikur nga parlamenti dhe vinte dera parlamentit për të protestuar. Ndërkohë që ishin brenda parlament. Tani vinte dera. Dhe thonë jemi populli. Se i gënjen mendja se do fshihen mes popullit kur të vit dita që të shkojnë të japin llogari përpara drejtësisë. Por kjo nuk ka për të ndodhur. I njëjti mesazh u përsërit në takimet publike me socialistët, por nuk zgjati shumë. Një teori tjetër, kryeministri e hodhi në publik gjatë një interviste për mediat italiane, kur u pyet se pse opozita i dorëzoi mandatet, braktisi parlamentin dhe doli në rrugë për të protestuar.
që të kuptojnë një gjë, nuk ka asnjë revolucion, nuk ka asnjë kaos, asnjë rrezik për askënd, është një revolt e establishmentit të vjetër, pra që ka humbur, dhe të lobive që kanë humbur, lobi i drogës, i lojrave të bigjozit, që edhe ajo është mundur sepse ne u tham mjaft lojrave të fatit, dhe lobeve të tjera që qëndrojnë pas këtyre manifestimeve. Pas këtyre akuzave të rënda, u duk se marrëdhënia mes qeverisë dhe opozitës arriti një pikë pas zgjidhje. Por të premten kryeministri Rama ndryshoi sërish qëndrim. Atyre shqiptarëve që sot ishin të ftuar, nuk janë këtu, unë ju them vetëm një gjë, kur do flasim. Dhe me këtë ftesë për dialog ndaj bashkës, u duk se Rama i hapi rrugë një qasje të re ndaj opozitës, por në të njëjtën kohë rrëzoi edhe arsyet që sipas mazhorancës ishin shtysa që nxorrin në rrugë popullin opozitar. Të nderuar shikues të ekranit A2 CNN, jemi rikthyer sërish drejt për drejt në studion e Ditarit me të ftuarin e këtij mëngjesi. Zoti Krishtin Qollaku, shefi i departamentit për marrëdhëniet me jashtë në PD dhe antari kryesisë së kësaj partie. Mirëmëngjes dhe mirë se vini. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Zoti Qollaku, presim një protestë tjetër nesër të iniciuar nga opozita, e cila me sa duket do të ketë disa penalitete nga ana zyrtare dhe formale organizimit të saj. Pritshmëritë e opozitës, e cila është e vendosur ta mbajë dhe këtë protestë? Absolutisht, pritshmëritë janë të larta, jemi të vendosur ta mbajmë këtë protestë. Këto mikropresionet apo makropresionet cilat tenton të përdor qeveria janë qesharake, janë të pakuptimta. Sigurisht, cila pjesë tani është e qartë në anën e vet, ata përpiqen të shtypin, të demotivojnë, të kërcënojnë një lëvizje e cila shumë e gjerë se sa një lëvizje e opozitës. Ne nga ana tjetër jemi fare të qartë në përcaktimin ton, qëllimin ton. E kemi ndarë mendjen, vendi duhet të shpëtohet nga një qeveri, nga një regjim si ky që po e qeverisë. Regjimi i implikimit qartë të shtetit me strukturat e krimit organizuar, kjo jo vetëm se e thotë opozita shqiptare, po se e provuar, disa herë provuar tani më dhe nga institucione partnere, të cilat kanë ndjekur dhe e ndjekin vendin. Boll shikoni raportet e fundit, e vitit fundit vetëm, Departamentit Amerikan të Shtetit, qartësisht Shqipëria është kthyer në një dispeçeri e trafikut të drogës drejt Evropës, trafikut afgan të drogës, opiumit drejt Evropës. Rrymtaritë ekonomike, pastrimi i parave, ekonomia drejt kolapsit. Pra jemi në gjendje të një situate ekstreme të vendit. Dhe në këtë situatë, e vetmja mundësi që ka një opozitë e përgjithshme është të dëgjojë mirë siç ne bëm ato çfarë njerëzit na kërkuan, të thyem këtë sistem të implikimit të shtetit me krimin organizuar, dhe nuk ishte asnjë rrugë tjetër më për ta thyer këtë sistem dhe për ta mundur pastaj, vetëm duke dalë jashtë këtij. Pra jemi bashkë me njerëzit për ta thyer dhe rrëzuar këtë sistem. Pra, djegja e mandateve ishte alternativa e vetme që i mbeti opozitës, po më thoni ju, por detyrohem t'ju pyes për teknikalitetet e ditës së nesërme. Keni kërkuar një leje për në orën 10, e cila ju është refuzuar nga ana e policisë, por nga ana tjetër nuk kemi një orë zyrtare për seancën, siç ju e patë edhe në materialin para prag. Nuk e dim se kur do të nisë, megjithatë ju do të qëndroni aty? Kjo është tragjikomedia e përgjithsisht e fundit të regjimeve. Imagjinoni, thritet një seancë parlamentare, mbajt sekret ora, mbajt sekret agenda, se çfarë diskutohet për sigurisht ora. Praktikisht janë duke mbledhur parlamentin në klandestinitet. Imagjinoni çfarë drame, çfarë tragjikomedie ndodh. Nga ana tjetër, po, ta kenë fare të qartë, opozita ka thritur njerëzit, kur të duan le ta bëjnë orën, 24 orë, 40 orë, një javë, opozita do të qëndrojë atje, do të rrethojë parlamentin për t'u dhënë mesazhin popullor në mënyrë të qartë, evropiane, këtyre njerëzve, se ky është një parlament i cili nuk ekziston më. Ata njerëz që mblidhen janë njerëz që i shërbejnë vetëm atyre ditëve, orëve, javëve, po doni muajve të fundit, oksigjenit të një regjimi që ka rënë tani më. Parlamenti nuk ekziston, parlamenti është e njerëzit. Dhe ne do t'i thrasim, do t'i mbështesim, do t'i ndjekim vendimin e njerëzve për të dhënë mesazhin e tyre këtij parlamenti. Çështjen e lejes. Edhe herën e fundit seanca ju gjetet pa përgatitur, megjithatë ju i pritet me protesta. Siç e pat, asnjëherë njerëzit nuk janë pa përgatitur. Seanca e fundit ishte u mbajt sekret deri në minutën e fundit, është organizuar një protestë për rreth 2 orë dhe mirat e njerëzve ishin në shesh. Përsa i përket lejes, po ju them diçka. Në rast se ne studentët, nuk vjen mirë që ja them her pas here këtë gjë, po duhet ta them këtë radhë. Të dhjetorit në dhjetës, do të kishin pritur lejen e Ramiz Alis për të mbledhur në shesh, për të protestuar, për të futur ngrevurie, për të rrezuar bustin,
akoma sot do të ishin pinjolte, apo do të ishte prapë Ramizalia në këtë vend. Nuk kemi kërkuar lejen atë kohë. Po bëni një paralelizëm me dhjetorin e asaj kohe, jemi në të njëjtat rrethana apo ka ndonjë lloj ngjashmërie? Është në mënyrë absolute një paralelizëm me dhjetorin e 90-s, sepse vlerësoj që edhe gjendja në Shqipëri është thuajse simetrike me dhjetorin e 90-s. Qartësia popullore në Shqipëri është absolutisht e ngjashme me dhjetorin e 90-s. Asnjëherë në historinë e këtij vendi, pavarësisht qeveritë ndryshme kanë patur mbështetës apo kritika, vlerësime apo kundërshtira, asnjëherë një qeveri nuk ka arritur për tragjizmin e vetë të mbledh një kundërshti popullore kaq të gjerë sa që ka kjo qeveri. Nuk bëhet fjalë vetëm për PD-n, mbështetësit e saj, sigurisht është bloku më i madh kryesor opozitar, por shkon përtej PD-s, ka të majt njerëz që nuk votonin PD, njerëz që mund të kenë qenë kritikash i PD-s, ka njerëz që nuk duan ta dinë fare nga politika, që po bëhen bashkë, sepse është qartësia publike dhe popullore ka mbritur në këtë pikë. Pra, protesta sot është dhe apartiake. Është jashtë partive opozitare. Kjo është një protestë dhe një lëvizje që patjetër boshtin e ka tek opozitarizmi, çdo protestë është opozit dhe çdo opozit është protestë. Patjetër nuk e fshehim të gjë, kemi bërë një thirrje për bashkim të madh opozitar, çdo njeriu të ndershëm në këtë vend që mendon që ardhmja e vendit tonë nuk mund të garantohet më kur në qeverisjet vëndit, kur në sistemin politik bëhet peng i grupeve kriminale, i bandave dhe i çdo lloj aktiviteti. Pra duhet kaq është mesazhi i thjeshtë dhe kaq është misioni që i kemi vënë vetes. E vetmja kjo gjë mund të realizohet duke rrëzuar një regjim kriminalizuar përmes zgjedhjeve të tjera të ndershme. Pra jemi absolutisht si 90-të. 90-të ishte një diktaturë ideologjike, do të ishte një diktaturë e mafjes. Le të shohim se çdo ndodh nesër. Zotë Gjollaku, ndërkohë ju më thatë se alternativa e djegjes së mandateve ishte fundit, instrumenti domosdoshëm që juve u kishte ngelur si opozitë këtij vendi. Por a do të shkojë radikalizimi për djegjen e mandateve deri tek pushteti vendor, apo nuk keni marrë një vendim të kësaj natyre ende? Duhet thënë që ne në vendimin, do thoja, historik të djegjes mandateve, jemi përgjigjur ati presioni të gjatë, jo vetëm një ditor, nuk ishte një ngjarje që vendos në një ditë, ishte një presion i gjatë i vazhdueshëm i njerëzve, mbështetësve tanë, anëtarëve tanë, por dhe më gjerë se aq. Nuk po e fshes se gjithashtu kemi një presion që kjo dalje nga sistemi të jetë e plot. Absolute, pra të shkojë edhe deri te pushteti vendor. Qytetarët, bashkiak, pushteti vendor, por dhe institucionet tjera. Jemi duke vlerësuar edhe këtë gjë, absolutisht, dhe shanset më të mëdha ka që në rast se kokforcia nga njëra anë vazhdon, ne t'i vazhdojmë përgjigje jemi kërkesës njerëzve për ta berekisur totalisht çdo formë zyrtare të komunikimit me këtë regjim. Jeni befasuar nga kokforcia e majorancës? Jo, është e pritshme, po ju them diçka, është e pritshme, e kemi absolutisht llogaritur kokforcinë e majorancës, kemi llogaritur dhe më temra pas së ç'ndodh. Kemi llogaritur dhe reagimet e para që vijnë nga nivele dhe ndërkombëtare. Absolutisht jemi të qartë, të qetë, shohim, kemi parë shumë larg këtë radhë. Kemi marrë çdo mas, kemi bërë çdo llogari, e dim çfarë po ndodh, e dim çfarë do ndodh. Po duket injorues edhe me zërin e eurodeputetëve. Të vendosur për të vazhduar rrugën që keni nisur. Absolutisht, në mënyrë absolute, sepse edhe me eurodeputetët dhe me çdo mik të Shqipërisë, pavarësisht peshës apo rëndësisë që kanë, këto 29 vite kontakti me partnerët tanë në perëndim na ka dhënë fundit shikoni, ne jemi një vend antar i NATO-s. Ne nuk jemi Shqipëria e 90-s. Ku vinin trupat huaja që na sillnin kavanoza me lëngja frutash dhe ngjashëm ka një dimension tjetër. Dhe ne e kemi qartë raportin dhe marrëdhënien tonë me ndërkombëtarët. Jemi një vend i NATO-s dhe është sinteza, kam dëshirë ta përsëris. Ajo çfarë zoti Basha u tha dhe praktikisht është bindja jone e madhe. Kemi arritur në bindjen se ne duhet t'u japim qytetarëve tanë as më shumë dhe as më pak ato të drejta që çdo vend tjetër i jep qytetarëve të vet. Atyre të Parisit, atyre të Madridit, atyre të Londrës, atyre të Athinës, Romës me radhë. Shqiptarët, perceptimi jonë dhe bindja jonë është se shqiptarët nuk mund të trajtohen më si qytetarë të shtresës të dytë. Qoftë dhe nga miqt ndërkombëtar, por qoftë dhe këtu brenda vendit. Kështu që çfarë do japim njerëzve tanë, absolutisht më shumë më pak ata që ata urojmë të jetë afatgjatë këmbgulja e opozitës. Zotë Gjollaku, ju kemi parë tek reagoni shpesh për samitin e diasporës. Tashmë është mbajtur i dyti, nga data 28 deri në 2 mars, dhe për rezultatet nuk kemi arritur të flasim sepse nga samiti i parë në dytë njohim vetëm disa projekt vendime të cilat kanë ngelur në letër me sa kemi parë. Si e keni parë këtë nismë të dytë? A sjell diçka më tepër në praktikë dhe e përmirëson relatën me diasporën, ata që shpesh duket se kujtohemi për ta vetëm kur flasim për emitancat? Absolutisht. Keni folur vetëm për këto mbledhjet, po nuk kemi folur për produkt, sepse nuk ka një produkt praktikisht.
Dhe fatkeqësisht dhe mjerisht edhe kjo mbledhje e dytë, unë do ta për një në mënyrë të veçantë nuk po e quaj summit, ai nuk është summit. Ai është një mbledhje e emigracionit shqiptar. As diaspor nuk mund të quhet ende. Pra kemi parë vetëm 2 shfaqje të spektakolare në Tiranë, por nuk kemi parë asnjë produkt dhe nuk ka asnjë produkt. Pse nuk ka një produkt? E para, sepse konceptimi i këtij lloji aktiviteti nuk është bërë realisht për të krijuar një summit të diasporës, të faktorit shqiptar që jeton jashtë Shqipërisë, sepse në çdo manual kjo është diaspora. Por një sekondë kujdes, jashtë territorit të Shqipërisë jetojnë më shumë shqiptarë se që jetojnë brenda. Dhe në rast se duam të mbushim salla 800, 500, 1000 apo 2000, sigurisht janë të mirë pritur, jemi kënaqësi që i shohim, i takojmë në Tiranë, shohim koncerte bashkë. Por duken si ditë nostalgjie dhe jo summit me produkt vendimarrje. Ky nuk është summit. Pse nuk ka vendimarrje? Sepse që të mbërish në një vendimarrje dhe të realizosh një summit, mund të mos mbledhësh 800, mund mbledhësh 300, por do të mbledhësh njerëz dhe përfaqësues të grupeve të diasporës. Ata që ishin atësall ishin individ, secilin fatin e tyre dhe janë përjashtuar me qëllim edhe politik. Njerëz që kanë realisht pjesët kryesore në organizimin. Pra, po disa të tjerë edhe kanë bojkotuar summitin. Nisëm, absolutisht diaspora në përgjithësi, diaspora në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, diaspora më e madhe, diaspora më me aktivitet politik, diaspora e cila ka ekzistuar e organizuar, e dini se kur është themeluar Vatra? Një vit përpara pavarësisë së Shqipërisë. Dhe janë njerëz që kanë përcaktuar dhe pavarësinë e Shqipërisë, që kanë ndjekur zhvillimin e Shqipërisë. Organizat e kahmosshme dhe me rol vendimtar. Absolutisht, përmenda Vatrën, por ka disa organizata tjera shumë të rëndësishme në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të diasporës tonë, po jo njerëz, jo emigrant, por njerëz që ndikojnë jetën politike të vendeve të tyre. Njerëz që mbështesin kongresmen që nuk janë ftuar. Nisma të tilla, edhe kritikat tuaja, ndoshta duhet të shërbejnë si refleksion të gjithë palës politike, se diaspora duhet jetë më e përfaqësuar, qoftë edhe në politikbërjen e vendit. Kujtohemi për ta kur flasim për ekonominë. Jo, në fakt këtu më falni, por nuk mund të përgjithsojmë, sepse jam dakord me ju që ka një përpjekje, pra e fundit, them fjalinë e fundit. Ky nuk ishte summit diasporës, ky ishte nevoja për një dush patriotik të kryeministrit, me kredenciale politike shumë të rëna edhe jashtë vendit. Për sa i përket marrëdhënieve me diasporën, me shqiptarët jetojnë në Shtaddeut, sfidën kryeministri Rama e ka të hapur dhe kjo sfidë ka filluar që gjatë qeverisjes së kryeministrit Berisha. Ju kujtohet kur kryeministri Berisha në vitin 2012, afër 2013-s, propozoi që çdo shqiptari që jeton jashtë territorit shqiptar, që është lindur me një nënë apo me një bab shqiptar, t'i jepet pasaporta shqiptare. Ju kujtohet çfarë bëri Edi Rama në opozitë, që ishte në opozitë, luftë betejë agresive, me çfarë motivacioni? Sepse ne kështu, pra e majta kështu nuk fiton kurrë zgjedhjet në Shqipëri. Sfidën e ka të hapur, mos mashtroj diasporën, do t'ju japim drejtën e votës, pa drejtën e votës. Drejtën e votës e kanë garantuar si? Le të marrin çdo njeri i lindur nga një nën shqiptar apo nga një baba shqiptar ka të drejtë të marrë pasaportën në këtë vend. Le t'ju japim pasaportat gjithë shqiptarëve që jetojnë jashtë dhe absolutisht kanë garantuar të drejtën e votimit. I mbetet dhe diasporës të thot fjalën e saj. Zot Xhollaku, për të dhënë një frymë pak më harmonike në fund kësaj bizete, kemi një lajm të mirë nga shqiptarët e Tuzit. Fituan dhe tashmë autonom në qeverisjen e tyre 3 partisë në një koalicion. Çfarë do thotë kjo për shqiptarët dhe jo vetëm të Tuzit, gjithë rajonit? Është absolutisht një lajm fantastik dhe është një lajm me një leksion historik brenda, një leksion të cilin nuk është herë e parë që e marrim të gjithë ne, është herë përsëritur, por kur ky leksion na ripërsëritet është provë se e vetmja rrugë për gjatë gjithë historisë kombëtare që garanton suksesin të paktën shqiptarëve në Ballkan është kur ata janë të bashkuar. Suksesi i Tuzit është bashkangjitur dhe mund të shihet vetëm edhe përmes këtij mesazhi të madh bashkimit, kur shqiptarët bëhen bashkë, agenda tyre kombëtare, interesi tyre kombëtar. Ktu jeni në sinkron me thirrjen e kryeministrit. Nuk e kam ndjekur thirrjen e kryeministrit, por besoj që duhet ta kuptojë edhe kryeministri, edhe kushdo shqiptar me një minimum vetdije se rruga drejt realizimit të aspiratave, interesave kombëtare për kushtet e shqiptarëve në Ballkan ka ardhur vetëm kur shqiptarët janë bërë bashkë dhe kanë vendosur së bashku të ecin në rrugën e tyre. Zot Xhollaku, ju falenderoj edhe një herë që ishte këtë mëngjes në studio. Faleminderit, kënaqësi për mua. Të nderuar shikues, është momenti të rikthehemi bashkë për të ndarë të tjera informacione, mbetemi tek aktualiteti në vend. Safet Bajri, i konsideruar si kreu i grupit kriminal të Shkodrës, do të vuajë 9 vite burg në Shqipëri. Vendimi i dhënë nga një gjykatë belge për trafik droge dhe prostitucion është njohur edhe nga gjykatat shqiptare.
Veç akuzave që do të përgjigjet në Shqipëri, Safet Bajeri, i konsideruar si kreu i grupit kriminal të Shkodrës, do të vuaj dhe 9 vite burgim të dhënë nga një gjykatë belge. Njohjen e vendimit e bëri gjykata e Shkodrës ku, sipas së cilës Bajeri është dënuar me 9 vite burg për trafik droge dhe prostitucion. Me njohjen e këtij vendimi, Safet Bajeri do të vuaj dënimin në Shqipëri. Sipas vendimit të dhënë nga gjykata shqiptare, ekstradimi i Bajerit në Belgjik është i pamundur, pasi dy vendet nuk kanë një marrëveshje, por Shqipëria dhe Belgjika kanë nënshkruar një marrëveshje tjetër për njohjen e dënimeve. Në Shqipëri, Bajeri është i akuzuar si kreu i një grupi kriminal që kryente trafik droge, vrasje dhe trukim ndeshjesh. Ai u arrestuar në shtator të vitit 2018 gjatë një operacioni policor në Tiranë, ndërsa në Shkodër u prangosën 11 persona. Facebook ka tentuar të ushtrojë presion ndaj politikanëve të ndryshëm në disa pjesë të botës në mënyrë që këta të fundit të lobonin në favor të kompanisë dhe kundër ligjeve për mbrojtjen e të dhënave. Kështu raportojnë mediat britanike, të cilat citojnë disa dokumenta të publikuara së fundmi. Mes politikanëve që kanë hasur në këtë presion është edhe ish kancelari britanik i thesarit George Osborne dhe ish kryeministre irlandeze Enda Kenny. Ndaj këtyre akuzave reaguan drejtuesit e rrjetit social më të përdorur në botë. Një zëdhënës i Facebook shprehet se publikimi i dokumenteve është bërë në mënyrë selektive dhe se është shkelur një urdhër gjykate. Do të shohim zhvillimet e fundit nga sporti. Rikthehet dhuna në futboll me agresionin që këtë herë ka ndodhur në fushën e lojës. Arbitri kryesor Eldorian Hamiti është goditur menjëherë pas mbylljes së ndeshjes ku Kamza barazoi 1-1 në shtëpinë ndaj Laçit. Penalltia e shndruar në gol nga Najdenov në minutën e 96 dhe që i hoqi Kamzës fitoren u shoqërua me skandal. Siç e shikoni edhe nga pamjet e transmetuara nga Supersport, tifozët vendas hyn në fushë dhe dhunuan arbitrin Hamiti. Rojet private të sigurisë e kishin të pamundur të përballonin tifozët dhe u nevojit ndërhyrja e policisë, të cilët arritën me vështirësi të qetësonin situatën. Madje dhuna ndaj gjyqtarit vazhdoi edhe ndërkohë që policia ishte në fushë për të mbrojtur arbitrat nga agresorët. Pamjet nuk kanë shumë nevojë për koment me këtë ngjarje të rëndë që edhe një herë konfirmon domosdoshmërinë e rikthimit të policisë në impiantet sportive. Por pak orë pas përfundimit të ndeshjes, policia bëri të ditur se për dhunën ndaj arbitrit në ndeshjen mes Kamzës dhe Laçit është vënë në pranga presidenti i Kamzës Naim Qali, drejtori sportiv Andi Matragjiu, shefi i klubit Albert Banasi dhe tifozi me inicialet EGJ. Sipas policisë dyshohen si autor të dhunës edhe 4 tifozë të tjerë, të cilët janë shpallur në kërkim. Arrestimi i 4 shtetasve si dhe shpallja në kërkim e 4 të tjerëve u bë për veprën penale, goditje për shkak të detyrës dhe prishje e qetësisë publike. Klubi i Kamzës rrezikon dënim maksimal për ngjarjen që do të thotë edhe përjashtim të mundshëm nga gara në kategorinë superiore. Shkëlzen Gashi nuk është më pjesë e Colorado Rapids në Major League Soccer amerikane. Klubi nga Denveri vendosi të largojë nga skuadra sulmuesin shqiptar duke mos e përfshirë në kontingjentin e futbollistëve që do të jenë në dispozicion për sezonin e ri. Lëvizja e befasishme vetëm pak orë para startit të kampionatit erdhi për shkak të formës së dobët të lojtarit në 2 vitet e fundit. Shkëlzen Gashi ka kontratë me Coloradon edhe për vitin 2019 dhe klubi do të detyrohet të paguajë rrogën afro $1.7 milion nëse ndonjë ekip tjetër nuk shfaq interes të afrojë. Dita e sotme ka zbardhur e bukur dhe me diell, por si do t'jenë orët në vijim në informon si çdo ditë tjetër edhe këtë mëngjes meteorologja jon Tanja Porja. Tanja, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Alba, mirëmëngjes të gjithë shikuesit e A2 CNN. Jo vetëm dita e sotme, por kjo javë në përgjithësi do të jetë me mot të kthjellët, përjashtuar pas ditën e nesërme, pra të martën, pas ditë e vonë dhe në mbrëmje, ku do të ketë vranësira kryesisht në veri dhe pjesërisht në qendër, duke gjeneruar rreshje të pakta, e theksoj rreshje të pakta shiu. Në fundjavë presim një ndryshim të motit, po deri atëherë do të jemi çdo ditë me informacionet më të reja. Për sa i përket temperaturave, sot ka patur një rrënjë të lehtë në orët e mëngjesit. Kjo vetëm në ulëtërsinë perëndimore, konstantë kanë qëndruar
në zonat malore ku vlera më e ulët është shënuar -1, -2, jo më por se kaq, ndërkohë në mesditë presim maksimumi sërish të ruaj vlerat nga 18 në 19 gradë Celsius. Edhe për të gjithë javën, pritet që të jetë një javë ngrohtë, pritet maksimumet nga 18 deri në 20 gradë në ulësirën perëndimore, por edhe në zonat malore, gjatë gjithë kësaj jave gjatë orëve të mesditës do të ketë temperatura nga 12 deri në 14 apo 15 gradë Celsius alba. Pra një javë e ngrohtë dhe plot me diell. Tanja, ne të falenderojmë që ndan informacionet mbi kushtet e motit nga ora në orë në ekranin e A2CNN. Të nderuar shikues, ne shohim dhe një herë zhvillimet kryesore të ditarit të këtij mëngjesi. E diela e 3 marsit do të jetë historike për shqiptarët në komunën e Tuzit në Maltëzi. Pas 62 vitesh, ata do të qeverisin të pavarur nga Podgorica zyrtare. Koalicioni Forumi Shqiptar fitoi bindshëm zgjedhjet me rreth 50% të votave. Policia refuzon kërkesën e PD-s për protestën e 5 marsit me justifikimin se rrezikon jetën e deputetëve në hyrje të parlamentit dhe cënon sigurinë kombëtare. PD, akti i paligjshëm, protesta nuk anulohet. Rikthehet dhuna në futboll me agresionin që këtë herë ka ndodhur në fushën e lojës. Arbitri kryesor Eldorian Hamiti është goditur menjëherë pas mbylljes së ndeshjes ku Kamza parazoi 1-1 në shtëpi ndaj Laçit. Mediat britanike raportojnë se Facebook ka tentuar të ushtrojë presion ndaj politikanëve të ndryshëm në disa pjesë të botës në mënyrë që këta të fundit të lobonin në favor të kompanisë dhe kundër ligjeve për mbrojtjen e të dhënave. Zonja dhe zotri, kjo ishte gjithçka e përgatitur për ditarin e këtij mëngjesi këtu në ekranin e A2CNN. Unë ju falenderoj për vëmendjen e treguar dhe ju ftoj të na ndiqni edhe në rrjetet tona sociale, në Facebook dhe Instagram dhe faqen tonë të internetit a2cnn.com. Bashkë ndajemi këtu, ju vjoni qëndroni me ne.